Komisioni Evropian do të kërkojnë nga Kosova dhe nga Serbia që pa vonesa të nërmarin hapa në zbatimin e marveshjes drejt normalizimit të raporteve, si edhe të deturimeve të tjera të dalan nga procesi dialogut. Kjo porosi është përfshirë në draftet e raporteve të progresit si për Kosovën, ashtu edhe për Serbin, të cilat do të miratohen në Bruxelles në fund të këti muaj. Si pas Radio Evropa e Lirë në dokument të dy apalove u rikujtohet se rukëtimi tyre drejt bëhes është i kushtëzuar me procesin e normalizimit të raporteve me styre. Si penges në procesin e normalizimit për mondet mungesa e hapave nga ana e Serbis, lidhur me ndëshkimin e sulmit terrorist në Bajnsk. Procesi i normalizimit të marrëdhënieve vazhdon të ndikohet nga mungesa e hapave të mjaftueshëm nga ana e Serbisë për të siguruar përgjegjësi dhe për të nxjerrë para drejtësisë përgjegjësit për, për sulmet e dhunshme nga serbët armatosur të Kosovës ndaj policisë të Kosovës më 24 shtator 2023 në Banjsk, që ishin për shkallzimi më i rënd në vitet e fundit. Ndërsa për Kosovën nënvizohet se ende nuk ka nisur procedurën për themelimin e asociacionit të komunave me shumit serbe. Në raport vlerësohet se tensionet në veri të Kosovës mbeten të larta dhe përsëriten kritikat ndaj autoriteteve të Prishtinë zyrtare për veprimet të pa koordinuara të cilat thuhet se kanë zitur tensione, po ashtu bëhet thirje që funksionimi nismave rajonale të mos ndikohet nga mos pajtimet dy palëshe. Raportet e progresit për 10 vende do të miratohe në takimin e Komisionit Evropian të mërkurën.